Përshëndetje. Pasi kemi trajtuar temperaturën e ajrit dhe lagështirën e tij, dy parametra që shprehin gjendjen e atmosferës, sot do të ndalemi tek trysnia atmosferike dhe ndryshimet e saj në kohë dhe në hapësirë. Çështjet kryesore që do trajtojmë së bashku janë: ç'është trysnia atmosferike? Cilat janë ndryshimet e trysnisë atmosferike në kohë, që do të thotë ndryshime ditore dhe vjetore? Si ndryshon trysnia atmosferike në hapësirë, pra në drejtim vertikal dhe horizontal, dhe së fundi, që janë minimumet dhe maksimumet barometrike. Së pari, do ndalemi tek koncepti trysnisë, pra ç'është trysnia atmosferike. Pesha që ushtron ajri për shkak të masës së vet, në ndikimin e gravitetit mbi sipërfaqen e tokës, quhet trysnia atmosferike. Njësia matëse e trysnisë është paskali, ose milibari. Ky fundi më tepër përdoret në meteorologji. Nga ana tjetër, aparatet matëse të trysnisë janë barometri dhe barografi, që është një aparat vetë regjistrues. Trysnia atmosferike normale konsiderohet ajo që është në nivel të detit dhe në qoftë se është e pandikuar nga faktorë të tjerë, si e tillë merret trysnia atmosferike që ka vlerën 1013 hektopaskal ose milibar. Sikurse kuptohet nga kjo që sapo tham, 1 hektopaskal është e njëvlerëshme me 1 milibar. Kështu që kur themi vlera të trysnisë, mund të përdorim secilën prej njësive. Atëherë, sikurse e tham që në krye, trysnia ndryshon edhe në kohë edhe në hapësirë. Do ndalemi tek mënyra se si trysnia ndryshon në kohë. Atëre, kur flasim për ndryshim në kohë të trysnis, atëre, si kurse kemi vepruar edhe me temperaturën, i referohemi ndryshimeve që ajo pëson gjatë njësis kohore 24 orëshe, pra gjatë ditës, dhe ndryshimeve që ajo pëson gjatë njësis kohore që është viti, pra si njësime e madhe. Atëre, me rritjen e temperaturës, trysnia zvoglohet, ndërsa me uljen e saj, ajo rritet. Pra, nga kjo që sa po tham, kuptohet që trysnia ka një varësi direkte nga temperatura. Dhe kjo regull ose kjo ligjësi që sa po tham, është e vlefshme edhe për mënyrën se si trysnia ndryshon në njësin kohore dit, si kurse edhe në njësin kohore vit. Në qoftë se do kërkonim arsyet pse trysnia është e lidhur me temperaturën, unë besoj që ju të gjithë e keni një përgjigje lidhur me këtë lidhje. E rëndësishme është që të mbani mend që trysnia dhe temperatura nuk janë në përpjestim të drejtë, janë në përpjestim të shdrejtë. Ndërkohë, në qoftë se i referohemi lëkundjeve ditore të trysnisë, atëherë ne shohim që gjatë 24 orëshit, hasim 2 maksimume, njëri është në orën 10 dhe tjetri në orën 22, dhe 2 minimume, njëri është në orën 4 të mëngjesit dhe tjetri në orën 16. Këto minimume dhe maksimume janë sidomos të vlefshme në gjersitë ekuatoriale e tropikale. Është e dukshme që logjika e ndryshimit të trysnisë gjatë ditës i shkon logjikës të ndryshimit të temperaturës. Aty ku kemi minimume të temperaturës ditore, korespondon që të kemi maksimume të trysnisë. Dhe aty ku kemi maksimume të temperaturës, korespondon që të kemi minimume të trysnisë. Edhe njëherë në këtë rast, del lidhja që ka temperatura me trysnia, por jo në përpjestim të drejtë. Ndërkohë, po të referohemi ndryshimit të trysnisë gjatë vitit, duhet theksuar që është e njohur fakti që pikërisht për varësinë që trysnia ka ndaj temperaturës, trysnia rezulton të jetë më e lartë në dimër dhe të jetë më e ulët në verë. Natyrisht që ka edhe një diferencë në mënyrën se si lëkunden trysnit në sipërfaqen e tokës, në kuptimin në sipërfaqen e globit toksor, sepse lëkundjet më të mëdha hasen mbi kontinente, kurse lëkundjet më të vogla hasen në gjersit mesatare dhe të mëdha. Ndërkohë,
duhet theksuar që edhe në hapsirën vjetore, si njësi kohë, sërish, trysnia dhe temperatura duket që ndjekin njëra tjetrën. Ndërkohë, në qoftë se u referohemi ndryshimit që pson trysnia në drejtim vertikal, duhet theksuar që trysnia gjithashtu ndryshon duke u ngjitur nga niveli I detit në lartësi, por edhe duke zbritur nga lartësitë në drejtim të nivelit të detit. Atëherë ne themi që trysnia ulet duke shkuar në lartësi dhe rritet duke zbritur poshtë. Pse ulet trysnia duke shkuar në lartësi? Kuptohet që këtu del në pa faktori më ndikues I trysnis në drejtim vertikal që është densia ajrit. Për shkak se ajri sa më lartë të ngjitë e mirallohet, atëre, kjo do të thotë që edhe trysnia e ti vjen duke ullur. Dhe anasjeltas, me qënë se ajri sa më poshtë të zbresim, drejtë si përfaqës të tokës, aq më shumë dhe ndësohet, atëre, kjo do të thotë që edhe trysnia e ti rritet. Për të shprehur mënyrën se si ndryshon trysnia në drejtim vertikal, përdoren dy koncepte ose dy madhësi që janë shkala barometrike e lartësisë dhe gradienti barometrik. Që përfaqëson se cili për tyre? Me shkallë barometrike të lartësisë, do të kuptojmë lartësin ku duhet të ngjitemi ose të zbresim në mënyrë që trysnia atmosferike të ndryshojë me një njësi. Kur themi të ndryshojë me një njësi, kuptohet që njësia do jetë ose milibar, ose hektopaskal, të cilat janë të një vlerëshme me njëra tjetërën. Nga ana tjetër, duhet theksuar që shkala barometrike e lartësisë përgjithsisht merret se është 8 metra. Lidhur me gradientin barometrik, do me thënja e ti është të shprehë se sa ndryshon trysnia atmosferike për çdo 100 metra lartësi. Pra, se sa ndryshon ajo në qofse ne ngjitemi 100 metra më lartë ose ulemi me 100 metra më poshtë në raport me vendin ku jemi. Atëre, është e verifikuar që përgjithsisht gradienti barometrik është 12.5 njësi, pra ose 12.5 hektopaskal ose 12.5 milibar. Të dyja këto madhësi ose koncepte ne na ndihmojnë për të bërë llogaritje të trysnisë në lartësi të ndryshme nga niveli I detit, duke përdorur ose njërin koncept ose tjetrin. Pra, me anë të përdorimit të këtyre dy koncepteve, ne gjejmë trysnin në lartësi të caktuara që na interesojnë. Më së shumti, këto dy koncepte përdoren për të kthyer trysninë e matur në stacione të ndryshme në lartësi të ndryshme mbi nivelin e detit, ta kthejmë në nivel të detit për të ndërtuar atë që quhet harta e izobareve. Sikurse trysnia ndryshon në drejtim vertikal, ajo natyrisht që ndryshon edhe në drejtim horizontal, pra do të thotë që ajo ndryshon duke kaluar nga ekuatori në drejtim të poleve. Ky drejtim I ndryshimit të parametrave tashmë është I njohur për ju, sepse në të njëjtin drejtim ndryshonte edhe temperatura, ndryshonte edhe lagështira. Atëre, patjetër që nga ato që tham, është e dukshme që shpërndarja e trysnisë në drejtim horizontal ka karakter zonal. Patjetër që ky karakter zonal I diktohet nga zonaliteti që ka temperatura dhe prej qarkullimit të masave ajrore. Në qoftë se do ndjekim zonalitetin e temperaturave, por edhe mënyrën se si qarkullojnë masat ajrore, ne themi që me të vërtet që trysnia atmosferike ka krijuar për gjatë globit toksor nga ekuatori në pole, zonat e veta. Figura që keni në monitor, prezanton zonat kryesore të trysnis në globin toksor. Atëre, kemi një zonë të trysnis të ullët në të dy anë të ekuatorit, pra në gjersit ekuatoriale. Është për të theksuar këtu që është I njohur fakti që në gjersit ekuatoriale, temperaturat janë të larta, rrjedhimisht fakti që trysnia është e ullët I shkon logjikës së temperaturës. Nga ana tjetër, masat ajrore në gjersitë ekuatoriale kanë karakter ngjitës, gjë që e përforcon edhe më tepër arsyetimin mbi faktin pse në gjersitë ekuatoriale krijohet një brezë me trysni të ullët atmosferike.
në të dyja anët e ekuatorit vijojnë në të dyja gjysmë hemisferat dy breza që ne e quajmë breza tropikal të trysnisë së lartë atmosferike, për arsye se masat ajrore në këto gjersi kanë karakter zbritës, gjë që bën që trysnia të jetë e lartë. Ndërkohë, vijojmë në gjersitë mesatare, ku gjithashtu në të dyja anët e ekuatorit krijohen dy breza të trysnisë së ulët atmosferike dhe për të përfunduar pastaj me dy breza në gjersitë polare, që ne e quajmë breza të trysnisë së lartë atmosferike, duke I shkuar sërish logjikës së temperaturave të ulta, por edhe logjikës së asaj që këtu masat ajrore, sikurse në gjersitë tropikale, kanë karakter zbritës. Pra, sikurse e vutre, në të gjithë globin toksor, trysnia është shpërndarë në breza, të cilët gjithsej janë shtatë. Për të shprehur se si ndryshon trysnia në drejtim horizontal, në fakt krijohen ato që quhen hartat e izobareve. Izobaret nga ana e tyre nuk janë gjë tjetër veçse vija të cilat bashkojnë vendet me të njëjtin trysni mbi nivelin e detit. Figura që shikoni në monitor është thjesht për të krijuar idenë se si krijohet dhe çfarë pamje ka një hartë izobaresh. Hartat e izobareve mund të jenë hartat e izobareve të korikut, të janarit, mund të jenë hartat e izobareve vjetore të trysnisë, e kështu me radhë. Duke ju referuar faktit që hartat e izobareve ndërtohen me këto vija, edhe në qoftë se do shikoni me vëmendje hartën që kemi rikthyer në monitor, shohim që në disa raste izobaret krijojnë vija të mbyllura. Pra, izobaret mbyllen. Pikërisht, kjo mbyllja izobareve, në fakt, shpreh faktin që aty janë krijuar qendra barike, të cilat ne I ndajmë në dy kategori, që janë minimume barike dhe maksimume barike. Atëre, që janë qendrat barike? Qendrat barike përfaqësohen nga izobaret e mbyllura. Në qoftë se do kemi të bëjmë me vlerat e izobareve të mbyllura që ulen drejt qendrës, atëre naturisht kemi të bëjmë me një minimum barik. Dhe në qoftë se do kemi të bëjmë me vlerat e izobareve që rriten drejt qendrës, atëre do kemi të bëjmë me një maksimum barik. Duhet theksuar që maksimumet dhe minimumet barometrike vazhdojnë gjatë gjithë vitit ose mund të vazhdojnë ose mund të vijojnë të jenë stinore. Në qovë se ato janë aktive gjatë gjithë vitit, ato quen qëndra barike të përheshme. Ndërsa, kur ato ndryshon gjatë vitit, quen qëndra barike të përkoshme. Në qovë se do japim shembullin e qëndrave barike të përheshme, mjafton të referohemi qëndrave të tila barike, si që janë minimumi Islandës dhe maksimumi Azoreve, të cilat janë qëndra barike me ndikim shumë të madh në klimën e Shqipërisë. Nga ana tjetër, në qoftë se do t'i referohemi qëndrave barike të përkohshme, mjafton të përmendim maksimumet barike të Kanadas dhe të Siberis, të cilat janë të pranishme vetëm në periudhën e dimrit. Duhet theksuar që prania e minimumeve dhe maksimumeve barike është shumë e rëndësishme, sepse ato janë të afta që të zhvendose në hapsirë dhe në kohë, dhe kjo bën që ato të venë në lëvizje të gjithë atmosferën, pra të bënë më intensiv qarkullimin e atmosferës, duke ndikuar në mënyrën se si lëvizin masat ajrore, frontet, erat e qarkullimit përgjithshëm, ciklonet, anticiklonet e tjera. Duke patur parasysh minimumin e Islandës dhe maksimumin e Azoreve, të cilat I përmendëm si qendra barike me ndikim të madh në klimën e Shqipërisë, përpiqemi që me anë të një detyre shtëpie dhe duke mbledhur informacione nga burime të ndryshme, të jepni shpjegim për mënyrën se si ato ndikojnë në klimën e Shqipërisë. Faleminderit që më keni ndjekur, miru të akofshë.